Policia e Tiranës thot se ka gjetur prova të reja lidhur me zbardhjen e vrasjes së biznesmenit të hekurit Florian Vila. Burimet të konfirmuara deklaruan se komisariati 2 i kryeqytetit ka dorëzuar në orët e paradites në prokurori prova të reja, të cilat pretendohet se mund të ndihmojnë në zbulimin e autorëve të vrasjes. I dyshuar se një prej vrasësve u arrestua Petrit Leshi, i cili edhe pse nuk e ka pranuar akuzën, rezulton të jetë sipas policisë një nga personat e veshur si polic dhe që ka qelluar me armë ndaj Vilës para banesës së tij. Leshi aktualisht po qëndron në paraburgim për akuzën e tentativës së vrasjes ndaj dy vëllezërve, ndonse arrestimi nga policia u krye për dyshimet që ekzistonin se ai është një nga vrasësit e Vilës, ndërsa reagimi i prokurorisë që se nuk ka prova të mjaftueshme për këtë ngjarje. Ndërkohë policia është vënë në ndjekje të personit tjetër bashkëpunëtor. Ai mendohet të jetë një tregtar në lagjen Laprak të Tiranës dhe personi i dytë i mundshëm që ka qenë i pranishëm në vendngjarje natën e 9 prillit, i veshur si polic.